Apo një di. Na jemi bac. A shkoj? Zoj, a është një ju kjo? Mirëdita dhe mirë se keni ardhë zonja dhe zotri të nderuar. Qetësi ju lutem. A ma qatë plan program shefsh? Sot para jush kemi nderin ta prezentojmë apo jo shefsh një ftyrë të njohur publike. Faruki! Si në diaspor, po ashtu edhe në Faruk Kosovë. joni jam. Ky është Faruk Zjarmi. Që Besoj këtu se s'ka tashmë që të gjithë e njihni. Faruk ma shpejt se s'na premton koha, të lutem. Çka më do do me krejt? Çka ka? A veç u që u ona pi natë. Ha? Qa? Po, mikrofon, fal. Faleminderit. Qysh jeti Zeja Remzi? Mirë dita zonja dhe zotni dhe të gjithë të pranishëm në sallë. Pikë së pari desha të falenderoj jurin, faleminderit për ftesën që ma kanë ba. Faleminderit edhe një herë. Unë këtu kom marrë me një qëllim caktu që të bëj sa do pak ndryshim në jetën tuaj. Natyrisht, nënkuptohet si zakonisht me ndihmën e juaj. Faleminderit, qytetarë të nderuar. Unë sot jam këtu për hir të atdheut, demokrat të nderuar. Korrupsioni, hajnia, ne jemi numër 1 në Evropë. E kush është fajtor për këtë gjendje, qytetarë të nderuar? Ju pra, kjo është turp. Këtë mund ta vërtetoj edhe komisioni. Turp, Ju lutem, turp, ju lutem, s'ka mos e fjala. lëshoni sollën se unë alo se kum shpalos plan programin. Ju lutem, pak ma qetë. Pas ka njerëz halo këtu që s'pja doj kanë të mirën venit. Mirë, në rregull, duke injoruar kolegët cilat e lëshun sallën, cilat nuk ja duan të mirën Kosovës, vendit tonë. Respekt për ta. Mirë, po unë do të vazhdoj me plan programin tim me skepticizëm dhe vigjilencë të paparë ndonjëherë Kosova. Hë. Po ju lutem, plan programi im është ilaç. Me fjalë tjera, probleme nuk ju lën ven. Bile bile as atyne familjare. Është i detajzu, duke fillu prej ujë. Do të keni 25 orë në ditë ujë. Dikush mund të pyet qysh është e mundshme 25 orë ujë me pas në ditë. Pyetje shumë me ven, apo jo? Mirë po, unë do ta bëj të mundshme, me keqardhje. Nuk do të shpalos në detaje programin tim vizionar, për shkak se Nina i rrezikum prej kundër kandidatit tim Bajram Bajrami, i cili është hajn. Po, po. Bajram, je hajn i madh bile. Faruk, Tash me qepe. dit holki be po bon që po vjedh pa kontroll bre. Miliona ti ke ba, prej qytyne qytetarëve të Kosovës, fukaret karit, bre nonën pa ta qimës metsha. Idiot. O mët, po kujtoj që s'e di populli që ke bashkëpunu me djalin e Slobodonit. Po kujtoj që s'kam po nëpër mitingjet Gazimestonit ty, për krah ty në Slobodonit ty. Mas i kërsiti luft ata që i fsha nonën ty i kej pare. Dhe duhet të themi, mjaft tyne se na i qit nonën, na i vjet dheu nër kom. Pes bre. Mirë po, populli dashtën, tash është koha e ndryshimeve. Nuk kemi kohë për të humbur. Kosovës i vynë njerëz të mençur. A, pa ta qit Vizionar. Se pa ta qi nonën bre. Shefkin, zima, Po zima pasha qatë. familjen ai gare bona, o po do. Kush ka shpi Hajde ta punë, qes një pes kafe, ty, bre. grune, Hajde, bre, mos u mine. kot, o po do. Çfarë Pa po ka do? hongër buk, ti qes e pesë e bopa. Po mo mërë se po shko tensionin nalt. E di që e ki tensionin. Shumë të shky si Po, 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 do, do këtë. Po ta qit. Po jes po nola. Nale Ju këtu. mërë olju. Shtirë që ko, hej, Po, mos e përzuesh, hej gjo. Mi kundra ato, Mos e po do, përpjen këtu ej, pjesë. ço, ma mëre. Hajde ko se ta foli, o, o Faruk. Që në çfarë mutja, pesheni? Oj, Kosovë!